Sot një delegacion i lartë i arsimit nga Republika e Turqisë dhe ambasadorja e Turqisë në Kosovë, Këvëllxhëm Këllëç, qëndruan në qytetin e Prizrenit, ku fillimisht kanë pasur një takim me kryetarin e komunës së Prizrenit, Ramadan Muja, e pastaj po ky delegacion ka takuar dhe drejtorinë e arsimit në Prizren. Për drejtësa së fundin e përfundim të kësaj vizite të këti qyteti kanë takuar edhe profesuesit e gjimnazit Gjon Buzuku të këti qyteti, ku me këtë rast kanë shprehur falendërime për drejtorinë e gjimnazit dhe kolektivit, falendërime që po kultivojnë tolerancën e bashkëtesën mes nxënësve shqiptare, turq dhe bosnjak. Kurse për mikrofonin ton, ajo tha se ne ishim në bashkëshoqim të delegacionit të lartë të Ministrisë së Arsimit, ku edhe jemi pritur jashtëzakonisht shumë mirë. Eğitim başta olmak üzere toplumun her alanında, toplumsal hayatımızın her alanında çok yakın ilişkiler içerisindeyiz. Biz bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Ne kemi raporte të shkërcyshme, jo vetëm në fushën e diplomacisë, ekonomisë ose të çështje politike, por edhe në fushën e arsimit dhe gjitha fushat të jetës shoqënore, dhe ne jemi shumë të gëzuar që kemi raporte të shkërcyshme në gjitha fushat e mundshme. Eğitim alanı çok önemli. Bu arsimit për neve shumë rëndësi. Të dy tregues më të rëndësishëm të nivelit të zhvillim të një shoqërisë janë arsimi dhe shëndetësia. Ne për këtë arsye i kushtojmë rëndësi të madhe të arsimit dhe duam që shteti i Kosovës, me të cilin kemi raporte të shkëlqyshme vëllazore, të zhvillohet edhe më tutje në arsim dhe edhe ne të kontribuojmë në këtë drejtim. Kurse drejtori i gjimnazit Shaip Buduri falendroi ambasadorën dhe delegacionin për vizitën, duke u shprehur se ky është takimi i dytë dhe kjo vizitë na ka bërë nder të madh. Ne jemi të kënaqur që ambasadorja ka një vullnet të mirë për të vizituar shkollën tonë. Kjo është hera e dytë që ambasadorja viziton shkollën tonë dhe shpreh vullnetin që të ndihmojë në aspektin e ngritjes së cilësisë së arsimit dhe konkretisht në shkollën tonë, e cila gjithashtu premtoi një ndihmë të gjithanshme në rritjen e cilësisë në arsim, qoftë në nivel vendi, por konkretisht edhe në shkollën tonë. Ne jemi të gëzuar sepse po shihet se ekziston një vullnet i mirë nga ana e shtetit turk që të ndihmojë arsimin në Republikën e Kosovës. Kurse lidhur me pyetjen tonë, sa është biseduar me rastin e atyre nxënësve që shojnë kolegjin Mehmet Akif për të pasur të drejtën e regjistrimit në shkollat publike, ambasadorja Këllëç u shpreh se delegacioni nga Turqia është me ftesë të ministrit Arsim Bajrami dhe ne jemi këtu për të shtuar bashkëveprimet mes dy shteteve, sidomos në sferën arsimore, dhe të gjitha bisedat bëhen në nivelet të ministrive përkatëse, ka thënë ajo. Evet, biz işbirliğimizi nasıl geliştirebiliriz ona bakıyoruz. Buradan Milli Eğitim Bakanlığımızdan bir üst düzey heyetimizin burayı ziyaret ettiğini söyledim. Eğitim Bakanı Sayın Arsim Bayram'ın daveti üzerine. Ne işi këtu në vizit me një delegacion të nivellit lartë të Ministrisë Arsimit të Turqisë, të cilët janë tëftuar nga Ministri Arsimit i Kosovës, zoti Arsim Bayrami. Dhe ne të këto takime, këto biseda jemi duke i realizuar mes dy shteteve në nivele shtetënore. Në takimet tona ne kemi biseduar mundësinë e shkëmbimit të përvoja dhe mundësive teknologjike të cilat i posedon Republika e Turqisë në fushën e arsimit. Do të thotë ne gjithnjë do të thotë në kontaktet tona kemi shkëmbyer mendime lidhur me mundësitë se si mund të ofrojmë ne një mbështetje për arsimin në Kosovë. Ne veç e kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm në gjitha fushat dhe ne kemi biseduar se si mund të zhvillojmë edhe më tutje këto bashkëpunimet të shkëlqyeshme të cilat i kemi aktualisht. Si që dihet e vërteta, tashmë sekti i Fethullah Gülen-it është shpallë organizat terroriste në Republikën e Turqisë. Ndërsa po sot me këtë rast u premtua se Turqia do të shkëmbej edhe përvoja të shumta në sferën arsimore me Kosovën.